është fakti që këta e kanë materializuar të qenurin bashk me nga pikpamja financiare, më zotri. Pra, kur i them unë që atyre është interesi i mirëfillt i njëri tjetrit për të qenë aty përballë. Pra, interesi Berishës është që në kryet qeverisë jetë Rama, interesi Ramës është që kryet opozitës jetë Berisha. Pse? Dhe këtë jo vetëm thjesht për hir të një, le të themi, të një kombinimi arkitekturor politik i cili ju mundson të dyve përfitim. E kanë të materializuar më. Rama, leja që është dhënë për kullën që përmendet, që përflitet që është e familjes Berisha, është dhënë nga kryetari KKRT-s. Sepse është mbi atributin e kryetarit bashkisë. Është dhënë posaçërisht personalisht nga kryetari KKRT-s. Personalisht nga kryetari KKRT-s. Kush është kryetari KKRT-s? Edi Rama. Pra këta janë bashkë. Këta janë bashkë aty. Përfitimet ekonomike janë bashkë. I japë njëri tjetrit dorë sa të munden për ta konsoliduar në pozitat e tyre respektive. Rama bën çështë mundu që Berisha të qëndrojë më në kryet partisë. Të qëndrojë edhe sot që është në burg.